Shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 18 në Zhurnal TV. Opozita Maqedonase vlerëson se qeveria nuk ka ndërmarrë ende asnjë veprim në përfaqësimin e sferave ku Komisioni Evropian ka bërë kritika. Ekspertja Lidia Dimova nga Këshilli e Integrimeve në LSDM thot për Radio Evropa e Lirë se pushteti nuk po tregon rezultate përkundër vërejtjeve të KE-s në kriteret për integrim. Për çështjen me komisionin ad hoc për 24 dhjetorin nuk është bërë ende asgjë. Tek mediat situata është edhe më keq për shkak të ligjeve të medias. KE doli me një qëndrim që hoqi te mjegullën që krijon të qeveria se ligjet e medias duhet të miratoren, duke thënë se ato nuk janë kush për integrimin. Edhe dialogu politik mbetet problematik, ndërsa marrëdhënien drejtnike vazhdon të jenë këto që janë. Kohën e fundit shohim se ka probleme të reja, ka theksuar Dimova. Daniel Hanan, eurodeputet i partisë në pushtet të Britanisë së Madhe, gazetar, shkrimtar dhe katolik skocezo-irlandez, ka lindur dhe rritur në një fermë familjare në Peru, të cilën është dashur ta lëshoj pasi që vendasit kishin filluar kampanjën për largimin të huajve nga vendet e tyre. Është i njohur si njëri ndër kritikuesit më të mëdhej të funksionimit të BE-s dhe njëri prej mbështetësve të referendumit të premtuar me të cilin Britania do të kërkonte një marrëveshje të re me BE-n, e nëse kjo nuk arrihet do të votonte që vendi i tij të largohej nga BE-a. Hanan thekson se mënyra më e mirë është që të krijohet një lidhje shteteve të cilat do të kenë marrëdhënie speciale me BE-n, do të bëjnë tregti me atë, por nuk do të kërkojnë të antarësohen. Sipas tij, kjo do të ishte shumë tërheqëse për vendet si Maqedonia, Turqia dhe Ukraina, të cilat nuk janë shtete antare dhe nuk kanë perspektivë për antarësim të shpejt. Unë e përkrah një union të tregtisë së lirë, por pa strukturë politike. Do të kisha dashur të kemi një marrëveshje siç e kanë tani Zvicra për çarkullim të lirë të mallrave, njerëzve, shërbimeve dhe kapitalit, por pa një politikë të jashtme të përbashkët, politikë të integrimit, urdhëra për burgosje dhe të gjitha të tjerat, ka thënë Mesqerash Hanan. Maqedonia ka shfrytëzuar dhe në muajin tetor rreth 40% të mjeteve nga fondet e IPAS. Kjo është bërë ditur nga zëvendës kryeministri për çështje evropiane Fatmir Besimi gjatë referimit në Komisionin Parlamentar për çështje evropiane. Kur them shfrytëzueshmërinë, nuk e kam fjalën për mjetet që janë shfrytëzuar dhe janë paguar, po për resurset për të cilat ekzistojnë marrëveshje për shfrytëzimin e tyre, gjithsesi të asaj që është planifikuar në këtë periudhë, ka deklaruar Besimi. Si pas ti, Maqedonia është në mesatarën e rajonit në disa komponentët saktuar, por mbi mesatarën në disa komponentët tjerë. Nuk e them këtë për të arsyetuar gjendjen e tanishme, por dua të them se procesi është një sfidë e madhe për ne. Ne filluam me takime të rregullta dhe me koordinim në nivel koordinatorësh shkombëtar të IPAS të përjavshme në të gjitha institucionet dhe me delegacionin e BE-s, ka theksuar zëvendës kryeministri. Janë vendosur sot udhërrëfyesit në Tregju, Shqip, Maqedonisht e Anglisht të koridorit 8 e cila do të mbaj emrin e humanistes nën Tereza. Kjo është bërë sot në fshatin Glumov të Sarajt nga ana e Makedonia Pat duke përmbushër kështu premtimin e dhënë. Qeveria Maqedonisht kishte vendosur që koridorit 8 të ri emërohet si pas emrit të humanistes dhe nobelistes shqiptare nën Terezë. A i filon nga Kriva Palanka në kufirin me Bulgarin deri në Kumanov dhe pastaj kalon në Përshkup, Tetov, Gostivar, Kërçov, Ohër, Struk e deri në kufirin e Shqipëris. Partia opozitare LSDM e udhëheqën nga zëvendës kryetari Radmila Shekerinska përveç takimet me qytetarët në Veles mbajti edhe një debat ku ishte prezentuar masat e programit të kësaj partije. Shekerinska ka thënë se LSDM e jep maksimumin e saj saksish kur është e nevojshme, kur vendi është më keq. A i shtoj se problemi lidhur me largimin e të rinjeve nga vendi, të cilin e logarit më 447.000 qytetar që nuk ishin në mundësi të gjenë gjasa në Maqedoni për shkak të klasës mesatare dhe më të dobët dhe boshllokut midis të varfërve dhe të pasurve që rritet vazhdimisht. Ishin prezentuar propozim masat e LSDM-s në lëmin e politikës tatimore, tatimit juridik, lirimin nga tatimi personal i fermerëve dhe rikthimit të TVSH-s. Kjo do të ishte hera parë që vendi ta kthej një pjesë parash drejt për drejt ndaj qytetarëve, theksoi Shekerinska. Shpenzimet tona në para do të jenë përgjigjen e problemeve të mëdha. Nuk do të ketë para për monumente, por do të ketë para për njerëz nga xhaku dhe mishi, theksoi ajo. Me ligjin e ri për procedurë penale i cili do të filloj të aplikohet nga 1 dhjetori në tërsi ndryshon koncepti i procedurave të deritanishme e dizenjuar si hetim zyrtari i gjykatës.
Opinioni nuk është shumë e njoftuar me reformat e reja, kështu që gjatë këtyre ditëve shpeshherë shtrohet pyetja çfarë në të vërtetë do të ndryshojë. Sipas ekspertëve të drejtësisë, pjesëmarrës në grupin e punës për ndryshime të ligjit, largimi nga paternalizmi gjyqësor nuk është ndryshimi vetëm i hetimit të gjykatave me prokurorinë. Hetimi policor dhe i prokurorisë me sistemin e ri plotësohet mes veti dhe bashkohen, kurse hetimi gjyqësor praktikisht e kalohet por zëvendësohet me hetimin formal të prokurorisë. Ideja është që procedura e hetimit të shpejtohet me faktin që nuk do të ketë hetim të gjykatës, që deri më tash realisht edhe nuk ka qenë hetim, por shfaqjet e dëshmive që në fazën e hetimit ose një lloj të gjykimit para gjykimit, tha për Deutsche Welle Gordana Kallajgjev, profesoresh në Fakultetin Juridik në Shkup, transmeton Zhurnal. Ministri i Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor Abdilaqim Ademi ka sqaruar risit sot përmes një konference për shtyp për propozim ligjin për kontrollin e emisioneve bashkëdyzimeve organike dhe të avullueshme gjatë përdorimit të benzinës i cili është në procedurën e sjelljes. Me këtë ligj, sipas tij, bëhet transportimi direktivës 94/63 LE për kontrollin e emisioneve të bashkëdyzimeve organike të avullueshme, të cilat dalin nga skladimi i benzinës dhe shpërndarja e tij nga terminalet në stacionet e benzinës, dhe i direktivës 2009/126 LE për rikuperim e avullit të benzinës gjatë kohës së mbushjes së automjeteve motorike me karburant në stacionet e benzinës. Ky ligj ka për qëllim që të gjithë instalimet, kontenjerët e lëvizshëm dhe stacionet e benzinës të vendosin standarde teknike për mbrojtjen e mjedisit jetësor me qëllim të ruajtjes së ajrit nga dotja nga avullimet që paraqiten gjatë shfrytëzimit të benzinave. Në Republikën e Maqedonisë ekziston një prodhues i benzinës, rafineria Okta, disa shpërndarës më të mëdhej cilat kanë terminalet e tyre për skladimin e benzinave, si Mak Petroli dhe Lukoil, një numër i madh i operatorëve ekonomik të cilët kanë stacione të benzinës dhe disa operatorë ekonomik të cilët kryen transportin e benzinës. Pajisje me të cilën disponojnë operatorët ekonomik nuk i kënaqsh në tërësi standardet për mbrojtjen e mjedisit jetësor dhe vetëm një pjesë e tyre kanë pajisje për përfshirjen e bashkëdyzimeve organike të avlueshme gjatë derdhes së benzinave në terminalet. Pjesërisht janë harmonizuar Mak Petroli, Okta dhe Lukoili. Me emërimin e premtim qerimin nga Kumanova për përmbarues për rajonin e gjykatës themelore në Kumanov, gjykatës themelore në Krivapallang dhe gjykatës themelore në Kratov, numri i përgjithshëm i përmbaruesve të emëruar në territorin e Maqedonisë është tani më 98 përmbarues. Me rregulloren për përcaktimin e numrit të përmbaruesve për rajonin e gjykatës themelore dhe përcaktimin e kritereve për numrin dhe shpërndarjen e selive zyrtare të përmbaruesve për rajonin e Republikës së Maqedonisë, gazeta zyrtare RM-s numër 146/07 janë të paraqartë 132 seli të përmbaruesve. Ministria e Drejtësisë vazhdimisht i kryen kompetencat e saj nga sfera e përmbarimit, ndërmerr masa për profesionalizimin dhe avancimin e tyre, e ndjek gjendjen me numrin e plotësuar të selive të përmbaruesve në pajtim me rregulloren për numrin dhe shpërndarjen e selive zyrtare të përmbaruesve. Ligji i përmbarimit vite me radhë është i vlerësuar si një ndër ligjet më reformuese me të cilat tërësisht u ndryshua sistemi përmbarimit të vendimeve gjyqësore për plotësimin e obligimeve, vendime të miratuara procedurë administrative për plotësimin e detyrimeve financiare. Analizat e aplikimit të drejtanishëm të ligjit për përmbarues tregojnë nëse është realizuar qëllimi kryesor i këtij ligji, e kjo është që të formohet sistem efikas i përmbarimit dhe realizimit të drejtave të personave të besueshëm në afat të arsyeshëm. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka u ka bërë thirrje të gjithë subjekteve politike të bëjnë fushatë të qetë. Ajo ka thënë se pret që në fushatën 5 ditore të balotazhit të mos ketë ashpërsim të fjalorit politik. Nga të gjithë subjektet politike që marrin pjesë në raundin e dytë të zgjedhjeve të 1 dhjetorit, kërkoj të sillen në bazë të rregullave zgjedhore dhe ligjit mbi zgjedhjet, ka deklaruar Daka për Epoka e Re. Ajo ka shtuar se mesazhi i saj është që edhe kjo fushatë jetë e qetë, sikurse ajo e 3 nëntorit. Shpresoj se partitë politike do ta respektojnë fushatën dhe do të sillen në bazë të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale. Nuk besoj se do të ketë ashpërsim të fjalorit politik, ka thënë Daka. Dëshmitë e punonjësve të burgut zbardhin edhe skemën e ratisjes së 7 të dënuarve nga burgu i Drenovës, një akt i kaluar pa shumë vështirësi nga emrat e njohur të krimit.
Sipas hetimeve paraprake dhe dëshmive të bashkëpunëtorëve të Tafilit, mësohet se të burgosurit kanë pasur armë në çeli, të cilat janë futur atyre përmes një frigoriferi dhe janë montuar në pjesën anësore të tij, shkruan Balkanweb. Ndërkohë që tre të arrestuarit si bashkëpunëtor kanë pohuar se prej muajsh jetonin në Korç, ku ishin marrë një shtëpi me qira në përpjekje të hartimit të planit të arratisjes. Në të gjithë burgjet e sigurisë së lartë nga çelia deri jashtë janë ndajnë 6 sesione, pra 6 dyert të kyçura. Admir Tafilit, që sipas dëshmive konsiderohet dhe si truri i ratisjes spektakolare, i ka vënë një prej gardianëve pistoletën në kokë e më pas e ka detyruar të hapë edhe dyert e tjera deri te korridori tunel i cili lidh portën e jashtme me ambientet e ndryshme të burgut. Të ratisurit kanë zgjedhur pikërisht këtë korridor tunel i cili përdoret për të mos u pikasur lëvizjet e hyrje-daljeve në burg dhe kanë shmangur oborin, pikërisht për të mos rënë në sy të rojave. Gardianët e burgut kanë deklaruar se janë kërcënuar me jetë nga të ratisturit dhe pikërisht në korridor tunelin ata kanë bërë të mundur edhe çarmatosjen e disa gardianëve, duke i marrë edhe armët e zjarrit të tipit automatik, duke i mbyllur tre gardianë në këtë hapësirë. Protestuesit anti-grusht shtetin e Egjipt organizuan protestat të natës në përmbar Egjiptin për të përkujtuar kalimin e 100 ditëve që nga masakra e Rabe el Aldevia. Demonstruesit marshuan në përrethet të ndryshme të Kairos si dhe pran palatit presidencial. Ata thërisnin slogane kundër brutalitetit të forcave të sigurisë i cili kap mbi 2000 viktima. Rabia do të jetë gjithmonë në zemra tona, rabia kur në do këtë vdes, rabia është simboli këmbëngulje son, thërisnin demonstruesit. Alianca Kombëtare Anti-Grushteti ka bërë thirrje për protesta masive për të shënuar kalimin e 100 ditëve që nga shpërbërja e përgjakshme dy kampeve të protestuesve në Rabia el Adewie dhe Nahda. Më 14 gusht forcat e sigurisë egjiptiane përdorën dhunën për të shpërndar protestuesit pro Morsi, mbi 2000 civil të vrarë dhe 10 mijë të plagosur. Morsi u largua nga ushtria përmes një puçi ushtarak me tre korrik pas komploteve masiv kundër presidencës së tij, transmeton mesazh. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Mirëmbëjtje.